A mund të ndihmoj kosi në parandalimin e diabetit të tipit 2? Po, sipas disa studimeve të fundit, konsumimi i rregullt i kosit, veçanërisht atij pa sheqer dhe me kultura të gjalla, mund të ndihmojë në uljen e rrezikut për zhvillimin e diabetit të tipit 2. Një analizë e publikuar në Journal of Nutrition mbi 13 studime tregoi se përfshirja e kosit në një dietë të shëndetshme lidhet me një rrezik më të ulët për diabetin e tipit 2 tek të rriturit të shëndetshëm dhe të moshuarit. Për më tepër, një analizë e vitit 2022 mbi 42 studime zbuloi se konsumimi i përditshëm i 50 gramëve kosi ishte i lidhur me një ulje prej 7% të rrezikut për diabetin e tipit 2. Në mars 2024, Administrata e Ushqimit dhe Barnave e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, EDA, lejoi prodhuesit e kosit të bëjnë pretendime të kufizuara shëndetësore se konsumimi të paktën 2 gotave, 3 porcione, kosi në javë mund të ndihmojë në uljen e rrezikut për diabetin e tipit 2, megjithse ky pretendim bazohet në prova të kufizuara shkencore. Përfitimet e mundshme të kosit për shëndetin. Ka indeks të ulët glicemik, ndihmon në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak, përmban proteina dhe kalcium, mbështet ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe shëndetin e kockave, përmban kultura të gjalla probiotike, përmirëson shëndetin e zorrëve, ndihmon në menaxhimin e peshës dhe uljen e presionit të gjakut. Çfarë duhet të shmangni? Kos me sheqer të shtuar, ngjyrues dhe aromatizues artificial. Produkte që nuk tregojnë përmbajtjen e saktë të kulturave të gjalla ose karbohidrateve. Si të zgjidhni kosin e duhur? Zgjidhni kos natyral pa sheqer të shtuar. Kontrolloni përmbishkrimin live e active cultures për probiotikët. Preferoni kos me përmbajtje të lartë proteine dhe të ulët në karbohidrate. Përfundim, konsumi i rregullt i kosit, veçanërisht në formën më natyrale dhe të pakëmbur, mund të jetë një pjesë e dobishme e një diete të shëndetshme për parandalimin e diabetit të tipit 2. Sidoqoftë, gjithmonë këshillohuni me mjekun ose dietologun për udhëzime të personalizuara.